Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha nga dritarja e shtëpisë ka përshëndetur mbështetësit që janë mbledhur poshtë shtëpisë së tij për të katërtën herë radhazi. Berisha u shpreh se mbështetësit e tij janë ndryshuar emrin në rrugës ku ai banon, Mustafa Matohiti, por e njohur gjerësisht si rruga e Salës, për shkak të vendodhjes së shtëpisë së kryedemokratit. Sipas tij, tani më kjo rrugë quhet rruga e shpresës dhe jo më rruga e Salës. Ju janë ndryshuat emrin kësaj rruge të rinë të quani në rruga e Salës për të shijuar shërbimin e bizneseve këtu pranë. Por kjo nuk quhet më rruga e Salës, por rruga e shpresës, u shpreh Berisha. Mes mbështetësve deputet dhe antar të Partisë Demokratike, si Flamur Noka apo Belind Këlliqi, të cilët theksuan për gazetarët në teren se kreu i opozitës Berisha është i burgosur politik me urdhër të kryeministrit Edi Rama. E pranishme ishte edhe vajza e kryedemokratit Argita Maltezi, e cila tha se arsyeja e protestës është lufta për dinjitet.